Horoskopi ditor, parashikimi astrologjik i yjeve, 10 Mars 2024. Abononi në kanalin tonë të YouTube për të ndjekur të parët. Dashi, është koha të rendin pas gjërave që ju do zemra, kohët e fundit keni qenë të angazhuar në një fushat të lodhshme. Vendosja e punës para gjithçka e tjetër ka qenë tepër stresuese. Tani është koha të shihoni gjërat në një, një ritëm shumë të ngadalë. E dyta, Demi, jeni e përseri në sediljën e shoferi dhe kjo gjë ju frikson. Shfridzojë këtë ras për të promovuar një projekt të cilin e keni shumë për zemër. Do shtë do t'ju duhet që të hyni në disa dyjer për të siguruar audiencë, por këmgullja juaj do e paguar. Binyakët, të punoni një me besim është kur si me mirë i aksionit. Ndarja një plani apo ideje në publik do t'ju vendosë të pozita mbrojtjeje. Do jetë shumë më mirë që t'i dërgoni atyre një e ose letër në vënd që të konfrontoni në publikë. Gathordja, të takojeni me miqtë të vjetër, do t'ju bëj që miqë të zini dhe miqtë të rinj paralelisht do t'ju japi shumë kënaqësi. Jeni shumë të lodhur duke investuar energjinë tuaj në botën tuaj profesionale. Fikni telefonin e punës dhe mendoni për një parti shumë të bukur. Luani, ju do të arrini lartësi të famës shumë të larta në publik. Sekreti i suksesit tuaj e jeni të hapur ndaj ambicieve që keni. Dhe shumë rëndësishme është kur të tjerët ju shohin se sa të jeturini për arritje do të tregojnë të gatshëm për të punuar më shumë me dëshirat tuaja. Virgjëresha. Kjo do të jetë një kohë e mrekullueshme për të udhëtuar. Të vizitoni vende të cilat i keni ndërruar që nga fëmijëria do t'ju bëjë të fluturoni. Nëse keni nevojë për shoqëri, zgjidhni një mikave durier që së bashku mund të shijoni restorante të dyqaneve dhe vendet me interes historik. Peshoria, Është shumë e rëndësishme ti menaxhoni mirë parat. Gjendja e mirë e kartës së kreditit, kredia studentore dhe pagesat e sigurimeve janë kritike për suksesin tuaj financiar. Rëzishmën që plotësimi nevojave praktike me klientët të do tjetë me vlerë për ju. A krepi, mungesa e të shënurit e një ekip nga anë e partnerit tuaj potencial në biznes, apo dhe të dashurit tuaj, ju ka lodhur, jeni të mërzitur për zëgjë që ju e bën i vetë. Rutina në punë, qofë dhe profesionale dhe ambicioze në shtëpi, mund të ju ketë mërzitur në kërkimin e aktiviteteve që ju përqenjë. Shigjetari, një mërveshjere profesionale punë është gati për të firmosur konkursi do tjeti vështirë, Por sekreti uaj që dronë të ekstabiliteti të shënërit ndërshëm, gjatë hapave të sigur të që ju do t'jepni në këtë intervjist. Mu se të në ajer projektin, por me përso smëri. Bricjapi, nëse di ku që ka fituar zemrën të uaj, du të ndishtin nga pas, edhe ju mund të fitoni zemrën e ti, kini shumë të përpash këta me të, të ty po kërkoni të kryoni një ide të stabilizuar dhe të shëndrueshme, por dhe mbi të gjitha shumë të sigur Ujori, të e shpenzoni më shumë ko me familje do tjetë një terapi për ju, por së fund mi e si një pulë që vërtitet me kokë të prerë. Mënyra e vetme për të ndryshuar këtë dinamik do të jetë për të ndryshuar fokusin tuaj në gjërat që u realizoni. Bëni gjëra së bashku me familjen tuaj dhe angazhoni dhe fëmijët e vegjël në punë si shtimi i tryezës. E 12-a zodiakale peshqit, udhëtimi për kënaqësi do të japë shpirtit tuaj një çlirim dhe kohët e fundit punën si juaj u ka afruar shumë mbështetje. Thonë kjo do të jeni sugjeruar për një plan të ri pune.